Drejt me avokatin e ti, Gjevdet Smakiqi. Zoti Smakiqi, mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma. Na tregoni si ka ndodhur ngjarja dhe a dihen arsyet e arrestimit të ti nga shteti sërb? Si që jam njoftuar nga familjarët e klientit e Masan Dakaj, ai duke u thuar, duke shfrytzuar të drejtën e liberalizimit të vizave, për mes pikës kufitare në Mirdare, është ndaluar nga policia serbe dhe arsye vetme, si pas familjarve, ka qenë dhe është se ka qenë i shpjestari ushtri qiptarët Kosovës dhe pastaj është dërguar gjithmonë si mas njoftimeve të vllajti Gjavitit në qendrën e ndalimit në Kushumli. Po ju keni qenë në kontakt me të, apo vetëm për mes familjarve? Unë nuk kam qenë, është e pamundur të jem kontakt me ta, sepse ajo është brenda territorit serbis dhe ne avokatët e Kosovës nuk mund të operojmë në territorin serb, por unë më njëherë kam kontaktuar Ministrinë e Punëve të Jashtme, e cila e kam kërkuar që të përmes kanaleve diplomatike të kërkoj lirimin e tij dhe lajmi i fundit është se jam njoftuar zyrtarisht se Zyra ndërlidhëse e Kosovës në Beograd ka njoftuar edhe është në koordinim me ndërmjetësit ndërkombëtar për të trajtuar këtë arrestim të kundërligjshëm dhe që e ka cenuar të drejtën fundamentale të lirisë lëvizjes shtetasve të Republikës Kosovës. E në këtë rast, Hasan Dakaj. Ne urojmë që ajtë lirohet sa më shpejt, ndërsa juve ju falenderojmë, zoti Smakiqi, për këto informacione dhe nëse keni